Gjykata themelore në Pej, ditën e njëjtë, ka shpallur akt gjykim dënues ndaj të akuzuarve Arton dhe Nezir Duroku, duke i dënuar me 15 vite burgim së bashku, pasi pranuan fajsin se nga aksident trafiku shkaktuan vdekjen e të riut, Flordian Shobaj. Si pas akt gjykimit, i akuzuari Arton Duroku për veprën penale rrezikimi trafikut publik dhe mosdhënje e ndihmës, u dënua me 10 vite burgim. Kurse i akuzuari Nezir Duroku për veprën penale mosdhënja ndihmës personit të lënduar në fatkeqësinë e trafikut u dënua me 5 vite burgim. Këtë e bëri të ditur gjyqtari Shaq Curri. Atër gjykata themelore në Pej, Departamenti për krimet të rënda, konform nenit 365 të kodit të procedurës penale, me datën 6/4/2023, merë dhe publikisht shpallë në emër të poplit akt gjykim. Ndaj të pandehur Arton Duroku dhe Nezir Duroku me të dhëna personale si në shkresat e lëndës. I pandehur Arton Duroku shpallet fajtor për veprën penale rrezikimi trafikut publik nga neni 370/5 lidhur me parnet të kodit penal të Republikës së Kosovës, të përshkruar si në dispozitivin e parë të akt akuzës. Po ashtu shpallet fajtor për veprën penale mosdhënja ndihmës personit të lënduar në fatkeqësi trafiku publik nga neni 374/3 të KPRK-s, e të përshkruar si në dispozitivin e 2 të akt akuzës. I pandehur Nezir Duroku shpallet fajtor për veprën penale mosdhënja ndihmës nga neni 188/4 të KPRK-s, e të përshkruar si në dispozitivin e 3 të akt akuzës. Andaj gjykata, konform dispozitave të kodit penal dhe kodit të procedurës penale, të pandehurit i gjykon. Të pandehurin Arton Duroku për veprën penale rrezikim i trafikut publik nga neni 370/5 lidhur me parni të kodit penal të Republikës së Kosovës i shqipton dënim me burg në kozgjatër prej 8 viteve. Për veprën penale mosdhënja e ndihmës personit të lënduar në fatkeqësi trafiku publik nga neni 374/3 të kodit penal të Republikës së Kosovës i shqipton dënim me burg në kozgjatër prej 3 viteve. Konform neni 76 të kodit penal të Republikës së Kosovës, të pandehurin Arton Duroku, gjykata i shqipton dënim unik në burg në kozgjatër prej 10 viteve, në të cilin dënim do t'i llogaritet edhe koha kaluar në paraburgim, nga data 22/11/2022 e tutje. Të pandehurit Nezir Duroku për veprën penale, mosdhënja e ndihmës nga neni 188/4 të kodit penal të Republikës së Kosovës, i shqipton dënim me burg në kozgjatër prej 5 viteve, në të cilin dënim do t'i llogaritet edhe koha kaluar në paraburgim, nga neni 23 nga data 23/11/2022 e tutje. Të pandehurit se cili veç e veç obligohen që në emër të paushallit gjyqësor të paguajnë shumën prej 100 euro në afat për 30 ditë pasi që aktgjykimi të bëhet i plotfuqishëm. Të pandehurit se cili veç e veç obligohen të paguajnë taksën për kompenzimin e viktimave të krimit në shumë prej 50 euro në afat për 30 ditë pasi që aktgjykimi të bëhet i plotfuqishëm. Pala dëmtuar për realizimin e kërkesës pasurore juridike udhëzohet në kontest civil. Arsytimi pason si në ekzemplarën e shkruar me shkrim, kundër këti akt gjykimi është të lejuar ankesa në afat për 30 ditësh në gjykatën e apelit në përmes kësaj gjykate, të pandehur me akt vendim të veçantë ju vazhdohet masa paraburgimit derisa akt gjykimi të bëhet i plotfuqishëm, por jo më shumë se dënimi i shqiptuar. Por me këtë vendim të gjykatës të pakënaqur dhe të dëshpëruar janë familja e tashmë të ndjerit. Enver Shabaj, babai Flordianit, u shpreh shumë i pakënaqur me vendimin e gjykatës dhe tejet i dëshpëruar me këtë vendim, duke thënë që nuk i kanë marrë për bazë të gjitha provat. Gjykimin e rastit pjesërisht e vlerësoj. Në seancën e maherëshëm unë kom kërkuar që gjykata të thellohet edhe në provat e mafella, si dhe të kërkohet edhe super ekspertiza e obduksionit me që ka ardhë për gjysme dhe nuk është e sakt as pak. Mendoj që gjykata nuk e ka pa as vidon ku ka ndodhur aksidenti, po ta shofrish vitën e aksidentit aty shifet shumë qartë që kjo është vrasje. Unë kom kërkuar për gjykatës që pos nenëve të cilët ata ju shqiptuan dënimi sot të shfletojnë kodin penal të Kosovës dhe të lojnë në neni 173, paragrafi 1, nën paragrafi 4, lidhur me nenin 31 të kodit penal të Kosovës, ku shifet shumë kjarë se kjo ka qenë një vrasje mizore dhe dinake. Djali im
u vra. Unë në seancën gjyqësore të mëparshme nuk e di as rrethonat se si më ka vrarë djali sepse nuk është fol dhe është një vetëm në parashtrimin në parashtresat në lanë që kanë qenë dokumentacionet. Kështu që nuk u fol dhe as një pyetje nuk është marrë nga anat e pandehurëve se si ka ndodhur rasti. Do thot, vetëm që unë e di që ka ndodhur një aksident, nuk i kanë dhënë ndihmë, edhe kanë ecë. Fjala ndihmë e ka kuptimin e lloj-llojshëm, nuk e ka vetëm një kuptim pse nuk i dha ndihmë. Fjala ndihmë do të thotë me i dhënë ndihmë, me nxjerr prej veture edhe me çuar në që keme fea, ku është spitali më i afërm. Ndihmë do të thotë edhe personat e tjerë që kanë qenë aty prezent, pra pas rastit o dashmë u dënu si mbas tyne. Nuk i kanë dhënë ndihmë, e kanë vrarë djalin tem. Me dorë të vetë e kanë vra, edhe nuk besoj asë gjënë drejtësi. Unë e kom mendu që gjykata spaku fillohet që thash, njënën e ma pashëm dhe këta të morën se paku 25 vite burg, vetëm djali. Në bashkëpunim me avokatin ju e do të vazhdoni që me uanku? Po, do të ankohem deri ku të nalet. Në koftë nevoja dhe në gjykatën e Hagës që më lejohet edhe e lypi drejtësi, se nuk e kom pas një djal që kam ujt për më shku në asilet një denim me 10 vjetë. 10 vjetë janë 10 ditë, ma mirë le të lirojnë mështë ja hupin kohën 4 dhe aty në gjyna. 10 vjetë djali jam si një pul ka shkue. Në gjyna, mështë i marrin qafë me 10 vite, po le të lirojnë krejtë. Qa kemi më bo? Kusht? Fatë ja. Ja. A është këtë djallë, a është këtë djallë që dënohet një person me mbytjën e tina me 10 vite, atër gjithë përvrasin. Rrugë të Kosovës që në bënë kasaphane, ku do? I lirojnë me një herë, i lirojnë. Kjo është tërpë. Nuk e këmë pritë këta, unë këmë pritë të rëgjanë sot. Jëm i shgënyim, shtu që e pashë edhe sot në gjykatë, pjesmarja e antarës familjes në gjykatë, vetëm 10 antarë keme. Hiqë ma shumë, nuk në u leju e ma shumë për me hinë gjykatë. Një gjykatë, një salë ngushtë, një salë që nuk i plëcën kushtet për tjetë një depo të arhives gjykatës e le ma për mu majtë një gjykatë. Të hënën në gjykatën themelore në Pej të dënuarit e kanë pranuar fajsin se nga aksident trafiku kanë shkaktuar vdekjen e të riut Flordian Shabaj, kadet i policisë Kosovës, si dhe të njëjtit nuk i ofrua ndihmë. Flordian Shabaj, kadet i policisë Kosovës, ndroi jetë me 29 nëntor 2022. A i ndroi jetë tragjikisht në një aksident trafiku në fshatin Jashanicë të Klinës.